57 projekt ligje janë tërhequr në heshtje nga shqyrtimi dhe votimi i kuvendit gjatë periudhës 2015-2020. 38 nisma ligjore të tërhequra pas depozitimit në kuvend janë propozuar nga deputetët, ndërsa 19 nga qeveria. 14 projekt ligje të tërhequr gjatë rrugës ishin nisma ligjore të reja, ndërsa 34 projekt ligje parashikonin ndryshimin e ligjeve ekzistuese. Gjatë kësaj periudhe kanë rrëzuar 15 projekt ligje me vot në kuvend, 14 të propozuar nga deputet dhe një nga qeveria, konkretisht projekt ligji për miratimin e niveleve të tarifës doganore. Ndërkaq mes ligjeve që janë tërhequr pas deponimit në kuvend, është edhe ligji për funksionimin dhe organizimin e presidencës. Nisma është propozuar nga deputeti Ulsi Manja në fund të vitit 2016, ndërsa parashikonte edhe mënyrën e shkarkimit të presidentit. Nisma ligjore u tërhoq pa u shqyrtuar nga komisionet parlamentare. Mes nismave të tërhequra përfshihet edhe projekt ligji për ndryshimin e ligjit për policinë e shtetit, ku parashikonte që byroja kombëtare e hetimit të ishte strukturë veçantë në varësi të ministrit të brendshëm. Nisma u propozua në vitin 2016 nga qeveria, por që u kundërshtua edhe nga ambasada amerikane. Katër projekt ligje të tërhequr më pas janë propozuar nga deputet të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për ndryshimin e kodit zgjedhor. Dy projekt ligje të tërhequr nga shqyrtimi në kuvend janë propozuar nga qeveria dhe deputetët për ndryshimin e ligjit për mediat audiovizive. Në maj të 2018-s, deputetët Ulsi Manja dhe Klotilda Bushka propozuan një projekt ligj për zhvillimin e pranimeve të kandidatëve në shkollën e magjistraturës, deri kur të funksiononin KLP dhe KLG. Nisma u kundërshtua nga PDLSI, ndërsa u tërhoq më pas. Disa nisma të tjera të tërhequra më pas parashikonin ndryshimin e kodit penal, kodit civil, kodit të procedurës penale, kodit rrugor dhe kodit ajror. Janë tërhequr gjithashtu disa projekt ligje për statusin e minatorit, për ndryshimin e ligjit të koncensioneve, për strehimin social e tjerë. Në vitin 2015, kryeministri Edi Rama dhe deputeti Taulant Balla propozuan një nismë ligjore për të hequr dekoratat, titujt e nderit dhe medaljeve disa kategorive me të shkuar komuniste. Projekt ligji u tërhoq më vonë.